Me një diell në dorë, Arbana Osmani pozon për herë të parë me voglushin e saj. Muaj që lan pas, moderatori Arbana Osmani dhe regjizori Eduard Grisha u bën prindër. Çifti janë bekuar me një djalë ndërsa Joni u bë me një vëlla të vogël. Ata kanë zgjedhur emrin më të veçantë për të birin, i cili ka ndryshuar tërësisht jetën e tyre duke e quajtur atë diell. Dielli ende s'ka mbushur një muaj, ndaj s'mund të ndahet lehtë nga mami Arbana. Për këtë arsye, ajo e merr me vete edhe kur duhet të punoj, siç ka treguar në pozën e fundit të publikuar në Instagram. Teksa përgatitej për të xhiruar një reklam, ajo ka pozuar me të voglin në krah, portretin e të cilit nuk e shohim dot. Si duken këto ditë përgatitjet për të xhiruar, shkruan Arbana krahas fotos ku vëmendjen e mori vogli.